Kiara bën edhe herë si e bën këto kur rikthehesh pas publicitetit, si rikthehesh dhe ja kur jemi rikthyer. Ja ku jemi rikthyer në pjesën e dytë të Po prit se s'ka marrë reklama alo. Po pra se po e them unë. Po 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 jo, jeni alo në reklama më bërnesh. Ah, okay. Jeni alo në reklama duro. Tada. Ja. Ja ku rikthehemi një herë në pjesën e dytë të programit. Pra, nesër mos harroni. Në cilën orë? Se s'ma the skaletën. S'e di as unë ça ore, diku ka darka besoj. Okej, nga darka në shesh. Në shesh. Shesh të kryeqytetit. Drizeli, një dhe i vetmi, do të performoj përpara të gjithëve prezantimin tim. Jo, po jo, po, jo të gjithëve, se mund të jetë ndokush edhe fjet, gjithë vetëm. Nesër në shesh. Nesër në shesh. Të festojmë, të këndojmë. A do vish ti? A do vish ti? Do këndoj. Ku do këndosh ti? Po do vi edhe unë, sigurisht që do vi. Kiara bën edhe herë si e bën këto kur rikthehesh pas publicitetit, si rikthehesh dhe ja ku jemi rikthyer. Ja ku jemi rikthyer në pjesën e dytë të po, programit. Prit se s'ka marrë reklama alo. Po pra se po e them unë. Po, jo, jeni alo në reklama më bërnesh. Ah, okay. Jeni alo në reklama duro. Tada. Ja. Ja ku rikthehemi një herë në pjesën e dytë të programit. Pra, nesër mos harroni. Në cilën orë? Se s'ma the skaletën. S'e di as unë ça ore, diku ka darka besoj. Okej, nga darka në shesh. Në shesh. Shesh të kryeqytetit. Drizeli, një dhe i vetmi, do të performoj përpara të gjithëve prezantimin tim. Jo, po jo të gjithëve, se mund të jetë ndokush edhe fjet, gjithë vetëm. Nesër në shesh. Nesër në shesh. Të festojmë, të këndojmë. A do vish ti? A do vish ti? Do këndoj. Ku do këndosh ti? Po do vi edhe unë, sigurisht që do vi. Do vi Kiara nesër në shesh.